Me vlan Shaba na prezanton makinën e ti më të re dhe, sigurisht, në lë pa fjalë, me atë çfarë ne pam. Me vlan, ditën e sotme ka publikuar një foto në rrjetet e ti sociale në Instagram, a i nga dhoma një hoteli si që duket hapderën për të shkuar, diku ku gjendet diçka shumë e bukur. Makina e ti më e re, ti BMW, e cila tashmë është e me vlanit.